në studio në këtë pjesë të dytë do të kemi të ftuar një vajzë të vogël, po shumë të talentuar. Ajo vjen nga Tropoja, është vetëm 7 vjeç, por di të këndojë dhe të kërcejë më së miri. Është vërtet një talent, por nga ana tjetër ka edhe një specifik të vetën që unë s'e kisha parë ndonjëherë, sidomos ta realizonte një vajzë e vogël. Është ajo sjellja e tepsisë, nëse keni ju ka rasti të shikoni ndonjësh një traditë e hershme e veriut ton, në Tropoj në dasmat kur martoheshin vajzat, ishte një ritual, sjellja e tepsisë, pra luaj me tepsin me dorë, gati kërcente tepsia nëpërmjet lëvizjeve. Është një art më vete dhe një tradit shumë e veçantë që me sa duket, personazhi i vogël, vajza e vogël që do të vi pas pak në studio, e realizon më së miri. Është një habi e vërtet tek sa realizon atë, ne do ta shohim pas pak në studio. Po thash që kërcen, këndon, edhe sigurisht do të kemi mundësi edhe ta intervistojmë. Kështu që le ta presim sot edhe një herë tropojanen ton të vogël, madje një këngë e saj quhet pikërisht Amla Tropojania, një tjetër është Bekuaj qofsh flamuri im. Vjen në studion ton Amla Muçaj. Që kërcen ti. Sa e bukur je. Amla, shkëlajsi e veçantë që të kemë këtu unë edhe në taka dhe tukem si gjigant para teje. Ullu zemër e vogël, Amla është vetëm 7 vjeç, por ndërkohë një talent i vërtet sa lehtë si flutur kërceje. Kush të ka mësuar të kërcesh aq bukur? Mami. Mami, edhe mami kërcen? Po. Edhe kur ke filluar ti të kërcesh? Si ka nisur të të mësoj ty ajo? Unë kam njësë të kërcej se 3 vjeqe. Që 3 vjeqe ke kërcyër? Po. Ti tani e bërë ekspert e vërtet. Ke gjithë në vite që kërcen, ka që bukur, valen e Tropojës që është nga më të bukur atë që kemi ne pa diskutim, e veshur sot edhe me kostumin e bukur të Tropojës, ti shkëlqen sot, po e nderon qytetin tënë. Falënderit. Amla është vetëm 7 vjeqe, kërcen, këndon, edhe këndon që të ashtu. Ma dje dy këngë i ketë të tua, tu një prezentova që më herët, ne do i dëgjojmë, do kemi edhe një kolaj me këngët e tua. Pra, të pëlqen muzika, të pëlqen skena? Po, më pëlqen muzika shumë. Si e sheti vetën tënde, qëfar do t'i të bëhesh, kur të rritesh, ku e shetë vetën? Kur të rritën, kam qef të bërmë koreografe. Koreografe? Në të mësoj që dhe vajzat e tjera të kërcen, të realizohet balet të bukura? Po. Ke shumë shoqet të tjera që kërcen si ty? Po. Ka një bukur sa ty kërcen ato? Pak, pak më keqë se. Po ja, ti prandaj të bëhesh koreografe, që ti mësosh edhe ato që të shkëlqejnë njësoj si ty. Po. Ndërkohë, ne kemi përgatitur një kolazh për ta sjell Amlën në gjithat ngjyrat e veta sot, edhe pse është ngjyra e bukur veshur kështu, disa nga këngët e saj të interpretuara, ne kemi përgatitur në një material të cilin do ta shfaqim tani. Alma Tusha, e ndjekim. Thank you.
bukura janë valet e tropojës, valet e veriut, ë? Po. Janë vërtet kanë ritëm fantastik, ë? Po. Të ngrenë vetë të kërcesh, edhe nëse s'ke në plan të kërcesh, ritmi, ë? Si po. Thua ti? Janë kështu? Po. Mirë, Amla ti këndon, kërcen, pra je angazhuar përveç shkollës, ndjek një kurs mbazdhjeve, je angazhuar me një grup? Po, unë ndjek kursin e këngës dhe të kërcimit. Kështu që e ke marrë seriozisht të punën e artistes së madhe që ti do bëhesh dikur. Po. Ndërkohë je vetëm 7 vjeç, që bie thjesht në klasë të parë apo të dytë? Të dytën. Në klasë, pas ke hyrë 6 vjeç në klasë të parë. Mirë, po më pse si je? Mirë. Ë? Mirë. Të pëlqen shkolla? Po. Cila lëndë të pëlqen më shumë? Gjuha shqipe. Gjuha shqipe, shumë bukur. Ta shkruajm ta flasim bukur gjuhën shqipe. Për të çuar, sepse ajo është e çmuar pa diskutim, po ti duket që e ke në vëmendje edhe këtë, pjesën e traditave tona, për ty është shumë e rëndësishme. Më thuaj pak ideja e sjelljes së tepsisë. Kujt ti ka lindur që ta mësosh? Më ka qenë dëshirë jote apo ka thënë mami, do të ta mësoj edhe këtë? Mami ka parë disa vajza të tjera që sjellin tepsinë, më ka thënë edhe mua ta mësoj. Ta ka thënë edhe ty ta mësosh. Më trego pak për këtë ritualin e sjelljes së tepsisë. Çfarë diti që ta dimë edhe ne? Kur realizohet? Tepsia realizohet kur çika shkon nëse në për kanagjeçe. Ah, pra, para se të shkoj tek dhëndri. Ah, ti bëjnë këto festat me shoqet e veta, edhe ajo bën sjelljen e tepsis. Po. Po cili është kuptimi i sjelljes e tepsis? Pse bën ajo këtë? E bën që qika të shkoj nuse. Aha, që të shkoj në barë, të ketë begati, po. Për i qetë në shtëpi, po. Të gatuajnë gjëra të mira, të hanë gjëra të mira. Po. Ajo, familia, fëmijët. Po, po. Ti di të gatuash, kemë suar në një gjithë të vogël për të gatuar? Ja. Koma? A, se, edhe kjo mund t'jeshtë, por që është i pasionesh, që është i pasionesh edhe Amla duke që i ka zgjedhur rrugën e saj për t'u bërë, do të bëhet artiste, edhe emrin e ke shumë të bukur, Amla. Faleminderit. Kush ta ka vënë emrin? Mami. Mami, e Amla, edhe ashtu je, si që ke emrin je dhe vetë. Një mëlqyre e vërtet. Amla, unë jam shumë kurioze të shoh edhe këtë pjesën e sjelljes së tepsisë. Se të pam duke kërcyer, të pam duke kënduar, po kjo është më e veçantë dhe jam e sigurt që do habiteni dhe ju, siç edhe ne kur e pam për herë të parë Amlën. Pa. Se ti e ke kështu me e ke si me ritual edhe sjelljen tënde të tepsisë, apo jo bën një prezantim zakonisht, është kështu? Po. Okej. Okay. Atëherë tepsia, ta tregojmë pak tepsinë si e ke ti tepsisë, është një tepsi me shqiponj kjo, është e zakonshme. Sa e bukur. Tepsi që me siguri me atës së shgatuar ndo njëherë, apo ja. Përdoret vetëm për sjelljen e tepsis. Vetëm për sjelljen e tepsis. Atër, nisë ti me prezentimin tënë, qëfar do thuar? Përshëndetje, sjellja e tepsis është shoqëruse e këngës Hojda dhe hoj që u këndohë qikave ku shkoj nuse, pra në për kana gjeqe. Shuni momenti yt, a, ishte veçantë shumë, a, jërë zakonshme, pa parë ndo njerë. Edhe mund të vazhdojnë të akoma, vetëm se kuptoj që ndoshta mbaroj kënga edhe minutashit televizim.
Po Amla ishte fantastike në këtë gjë. Amla, unë dyshoj që vajzat e rritura para se të martohen janë të zonjat a bëjnë kështu siç e bëje ti këtë. Po. Ë, se pa? Jo të gjitha din, them unë, ti e ke mësuar si një vlerë nga ato që duhet të humbasim se janë tradita tona. Po. Po më duket shumë e vështirë për t'u bërë ajo. Është pak e vështirë në fillim. Ku qëndron vështirësia me atë, sepse kur e ke nisur më trego pak si e ke mësuar. Vështirësia tek sjellja e psis është ku të sjell sepse s'mundesh më një herë dhe të bie. Aha, kushtet disa herë të ka rënë ty kur e ke provuar apo jo? Po. Kurse tani e bëre zonja fare. Ja këto janë video të tua që ne të shohim, këto janë prova për shumë në shtëpi që i bën ti? Po. Me tepsin në shtëpi. Po. Kurse kjo është tepsia e performancave të tua, kur thosh, kjo më shqiponjën apo jo? e bukur shumë, edhe shumë e veçantë. Kur të shohin në shokët e tu, të klasës, për shumë, të farë thonë, Amla, wow, si e bën t'i këtë? Je, si e bën, si ke mësuar, e gjëra tjera. Je përpjekur t'ja mësosh atyre? Po, jam përpjekur shumë. Edhe? E ka mësuar pak ka shumë. E ka mësuar, e? Pak ka shumë. Po, du ma mësosh dhe muaj t'a provoj njerë? Po. Dhe që me vështiru, unë e di, po, kos, sa për t'i shumë e rakun, se... Kush e di ku më bje rasti pra për ta provuar, atëherë çfarë duhet bëjmë? E kapim me dorën e djathtë e sjellim. E kapim kështu? Kështu. Kam përshtypjen që do jetë shumë e vështirë. Jo, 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 do më ndihmosh ti, se është e pamundur. Vetëm kaq mund të bëj dhe nuk dua për respekt edhe të shqiponjës tonë, nuk dua ta rrëzoj tepsin. Totalisht e pamundur, totalisht e pamundur. Është art më vete, talent më vete kjo që bën ti. Po. Çfarë ke në plan tani? Çfarë gjëra të reja do të bësh? Po, kam që të mësoj fillin, sisterin, e gjëra shumë tjera. Të lumë, pra do kompletosh, do bësh një artiste e vërtet, ë? Po. Një artiste e madhe. Edhe më pëlqen kaq shumë që ti ke me pak kaq shumë pasion të gjithën këtë, edhe do që të kompletosh, pra nuk mjaftohesh vetëm me një zhanër, po do të jesh një artiste e kompletuar dhe pastaj të jesh koreografe që të mësosh edhe vajzat e tjera të kërcejnë. Po tjetër, po bën ndonjë këngë të re? Jo, akoma jo. Po e keni në plan, besoj, është mami ajo është tysa jote, mbështetja jote më e madhe? Që ajo të shoqëron gjithmonë? Po, në çdo hap. Në çdo hap, gjithmonë me mamin. Shkolla, në shkollë, shkëputesh nga shkolla, si ja bën kur ke këto shfaqet, performancat? I them mësuese sepse nuk mund të vi në shkollë, sepse do të shkoj në emision. Je leje mësuese, të kuptoni që ka një talent në klasë dhe që është... që duhet edhe ti respektoj edhe këto. Edhe, le themi, ke nisur praktikisht udhëtimin tënd, apo jo, duke sikur ti e ke ndarë mendjen që tani dhe i ke ditë qarta se çfarë do bësh kur të rritesh. Mirë, shokët e klasës sot, s'ke qënë sot në shkollë, sot të marë pushim, se ke udhëtuar për të ardhur këtu në Tiranë, nga Tropoja, në çfarë shkolle je? Jam në shkollën Alipodrimja. Alipodrimja. Shokët e tu me sigurit të ndjekin kur del në për ekrane, ke dalë në njërë në televizor më herë? Po. Pasë mund t'jo. Po gjithësësi, ne ere parë që të shikojmë, kështu mund të kënë qëndë është ta transmitime më të shkurtra, ose ke dalë më herët, kështu që kjo është një performanca jo t'ja e plotë sot, edhe ne po e shiojmë të gjithën, jam e sigur të dhe shokët e tu të klasës bashkë në mësuese në tënde. Ka marrë malli për ta, po jo? Pak. Apo aty i ke. Ata e ka marrë malli për ty dhe ka një mesazh për ty sot. E beson? Ja. Ja ku e ke, ndiqi. Amla, të përshëndesim dhe të uroj suksese, të duam shumë. Sa bukur. I përshëndesim të gjithë gëzënësit e klasës së dytë të shkollës Alipodrimja. Ha? E dyta, një e dytë jeni aty? Po. Klasa e dytë e shkollës Alipodrimja. Të gjithë që po na ndjeki tani, përshëndesim. Sa më shumë vjeta në mësime, edhe shoqë dhe ambës i pëlqeu shumë kjo përshëndetje e miqve të vetë. Po. Të pëlqeu? Po. Po emocionove? Pa. Kur të rritesh, do ta kesh kujtim këtë moment. Po. Do ta kujtosh gjithmonë momentin kur shokët e klasës të përshëndeten. Mos më thuaj që po filloj të gjallë. Po pse? O, Amla, sa e mirë je. Nga emocionet. Artiste e vërtet. Artistët i kanë emocionet e forta. Po emocionove nga shokët? Po. Po ma më ndërkohë shtu, është ma ta, është aty po të pret, sigurisht. Po, do me thënë, ti kur je në sken, e përjeton fort publikun, po duar do këtë e të publikun, të kanë emocionuar në njerë kështu? Jo.
Jo, ishin shokët e klasës, se ti i dashke shumë fort, me shpo kuptoj, unë. Po. Gjitha të fjallë të bukura që tanë ata ty, janë krenarë për ty, për Amrin që ka në klasë, edhe për Amrin që i përshëndet nga televizori. Po, ti do i përshëndesësh pak atë ata? Po. Në qëfar du t'i thuash, ja, të kamerë me drito kuqe atë, qëfar du t'i thuash? Më soni shumë. Ja, këtu të drita kuqe, ja, këtu që t'ju shojnë, qita ty? Këtu, këtu am lam. Ja. Qëfar du t'i thuash shokve të tu? Më soni shumë. Dhe përshëndesësh në një emër, dhe thuash më susë, ndoshta. Një zemër për të gjithë, një zemër për të gjithë. Më nësë më ndovaj që dhe më sënojshë e kaj shumë. O, zemër e vogël. Po jam e sigur që do tjetë një kujtim shumë i bukur që anda të taket, për gjithmonë edhe kur të rritet me shokët e klasës, se cili do marrë rrugën e vetë, si që ndodhë zakonishtë ndahen rrugës fëmijët kur rritem, por të do të keni kujtim të përbashkët gjithmonë, do të keni tuajnë. Po. Falenderoj shumë që ishe këtu e zemër. Falenderoj që përftesën. Do më kishë prapë në studio? Po, pa tjetër. Në interpretorë të valet e tua fantastikë, po. Ishe e shkëllqyër. Po. Unë do të të presë prapë. Mirë? Po, falenderoj. Amla Muça, një talent i vërtet, edhe urem shumë, shumë suksese. Suksese në pasionin tënë që këti lidi me muzikën, suksese në mësime. Falenderoj. Sepse kur janë të dyja bashkë të lidhura, ti do të bësh një yll i vërtet. Mësimet edhe pasioni. Falenderoj që ishe këtu, zemër. Falenderoj të ftesën. Kemi publicitet, ndajmë këtu me Amlën, kemi pas pak. Zemër.